dhe ajo dhe cila deri më tani nuk ka marat fuqin e cila duhet të merë, është diplomacia ekonomike, diplomacia kulturore. Okay. Na kemi pa po që me diplomaci kulturore kemi depërtu shumë ma shumë se sa me një diplomaci klasike, standarde, ndërsa mm -hmm. diplomacia ekonomike është tepër rëndësishme për fuqizimin e, mm -hmm. e biznesit, për fuqizimin e ekonomisë Kosovës. Pa mund të ndoshta të përfundoj dialogu më shpejt edhe me qasjen që e ka bërë e lajqaku, Lajqaku kam bështetjen, do nëse në fillim ka pas shumë hezitime, edhe prej meje ka pas hezitime, po garancionet prej Gjermanis, prej Fransës edhe prej shteteve tjera që e përcillin me shumë vëmendje dhe të cilët e shëndrojnë Lajqaku jo si përfaqësus të shtetit të vetë, po si përfaqësus të të bëes e cila e përcjel me vëmendje, i jopin ati atë përgjithsin që të kryen këtë, këtë detyrë, të shojmë se si do të kryen. Ata rezonja sa që ja të këthemi pak edhe të flasim edhe për ledëkën. Ledëkën a zhjo kryetarin e ri. A ishte më i mire këj kryetarë për të zhjedhore që, që tani është në detyrë? Nuk është në detyra, ajo është kryetar fuqi plot. Po pra, po, <laughs> kryetar i të li po, është zgjithur në atë kuptim. Po, mendoj që a është apo nuk është i duhuri, uh -huh. kanë tregu votat, uh -huh. kanë tregu kërkesa e antarësis ton, edhe ja kanë dhenë uh, lumi rabdi gjikut, ja kanë lën privilegjin e emrit kryetar, uh -huh. po edhe një përgjithsi shumë të madhe që në këtë kohë, pas dorheqisë, uh, Isa Mustafës, së kryetarit mm -hmm. që të uh, miret me rehabilitimin, me ngritjen e ledekës, me këthimin e ledekës mm -hmm. në, në skenën, në, në vendin u dheqës që fare edhe e meriton. Unë mendoj që a janë i mirë, mm -hmm. janë i mirë uh, me këtë vendimin që të mos dëmton institucionet e Kosovës, që të jebë hapsir shtetit e Kosovës që të funksionoj dhe të kryoj një stabilitet nuk ka qenë një, një pun, një detyre letë, ka qenë një detyre bukur e rënd për të marë, duke pas parasysh të gjitha zhvillimet shka ka ndohët dhe aty, po mendoj që të gjithë në Kosove dinë qëndrimin shtetë formus të LDK-së dhe mendoj që kjo u dëshmua dhe njëherë. Po jo, a keni marë ftes nga Zotri Avdijiku që të bëheni pjese antarësisë e kresisë të LDK-së, Po, në fakt, une 5 vite isha larkë strukturave. Puna ime si diplomate, uhum. si si shefe e misionit në New York, pa të kërku dorheqje uhum. dhe në zgjedhjet se në lidhë nuk mund të hynë kur të i tekët kusht kujti teket edhe kurti janë janë regullat, janë kuvendet të cilat e saktojnë dhe nëse cilë në kuvend i ipët një hapsin që kryetarit i fton njërst. Uh, unë e mora aftesën, unë uh, e nderuar dhe mendoj që kam ledhë një ekip të mirë rrëdhvetës, ka bë freskimet shumëta ka hop dyert për njështë tri, ka një vizion, ka një energji të jashtë zakonshme dhe mendoj që në fillim shihet që, që angazhimi i ti të sjellë ndryshime dhe është perceptu mirë për strukturave. E kur jemi të LDK, zonja Saqia, nëse um, arihet një marveshje mes Kosovës e Sërbisë, Ledëkaja, a do të jetë pjesë e dy të tretave të votave të cilat duhet tja siguroj vetëvendosjes për miratimin e kësaj marveshëje? Lëdëkëja ka qenë edhe në pozit e ka udheq dialogun, e ka udheq, unë mendoj që e ka udheq mirë, me dy krye ministrat të cilat i kemi pas, me Isa Mustafën edhe me Avdullah Hotin, dhe...